shqiptar. Shiko, me diversifikimin, çfarë po bëhet? A do të thënë, a ka një plan vërtet për diversifikim? A ka një plan për të shpërndarë vezët në shumë sporta? Shqipëria do të ketë sfidë pa diskutueshme. Kjo e tecit është një nga gjërat që këta kanë hedhur në tavolinë si pjesë e burimeve të diversifikimit, që sa do kalosh në etapën, pjesa tjetër e burimeve të diversifikimit, përveç atyre ujore, është kjo e fotovoltaikëve që neve kemi që përfritet. Pra janë disa ide afatgjata dhe pastaj pjesa tjetër është diversifikimi tek qytetarët vetë që të marrin incentivat për të diversifikuar burimet e tyre, për ta futur atë në rjet e kështu me radhë për të marrë një kapital. Shqipëria fatmirësisht është një vend që ka shumë diell. Mundi që po bëhet një provë me erë, prodhimin e energjisë me erë, është bërë një blerje që në një rast caktuar nuk e di, po do doj pa kohë. Fatmirësisht jemi në kushtet që kostot e këtyre teknologjive të reja janë ulur goxha, gjë që fatmirësisht e bën gjën e mirë. Shteti shqiptar i ka mundësitë, mendoj unë, po këtu gjithmonë problemi do filloj pastaj, është ky problemi që neve shtym në erë në kohë vetëm për syje që presim se kur do ta marrë tortën, leje, licenca, gjëra, e këto gjëra të cilat do t'i marrin edhe atë pjesë të avantazhit, do ta marrin ata klientë të paracaktuar. Licencat nuk janë, se vjen nga vetëm mbahen në Shqipëri, nuk është vetëm ne vjedhin në taksa dhe vjedhin në tender, apo licencat për të operuar është një fush tjetër që neve nuk e kuptojm, që është ajo unë quhet license to steal, leje për të vepruar për të vjedhur qytetarët në xhepat e tyre, që është vetë tmeshme. Një fush që neve nuk e flasim. Grofja globale duhet fillojt mendojm edhe ne. Që bazojmë në sistem në çështje hidrike, megjithëse deri tani ai ka qenë në formën e shpëtimit jon, edhe uroj që të vazhdojë ti diçka e tillë, por diçka që duhet menduar në planin afatgjat, pjesa ciklike.